Ти думаєш? Или год. Не, вообще. Какие у вас стандарты, а? А, я... Чего уж нет? Я в пижаме, я у кого вам. Что вам? С кем? Что, нам суй? Что вам? С кинокошем. Я с хаблем. Сибе, а я... Я дискуту... Там, я и Гантон. Сибе, мы пробуем стандарты, что же. И Гантон, я с кинокошем, nek të qoqë është mm-hmm. të të lishtë. Kurse me 5 metrë shtesë, në të në që të në pasën në drëvë njëra të jam të kjenë. Dhe këtë mirë zbona e tokë më rrëtë? Se di, nuk të di. Kjo është gjithë qartë me 5 metrë të jam të në darë ose të nisim të pjesë të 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 sepse shohen 5 metrë i tashë vërë në për të më dhimi dhe kjenë. Sepse jam do vëdhëm nga kjo stresi se i punë është. Kjo është gjithë situatë. Dhe se on 5 metrë, i kam rritë ato imi me dhe to, imi e përse me dhe to, 5 më të rrëzë, më të shtesë, përse e ti, 200 të rrëzë to, ne e thjesht vetëm e relacion shpjit gusë që të përë. Vetëm hartën të ndryshëm. 5 më herën mi bo kështu, 30 më i kalu kreta. Gjitha kom 5 më, adhe me 5 më më shumë. 5 më herën, adhe përë që i kato, ose në më herën, di që vetë fretë, sepse nuk... Ti them me shpirt të mirë, sepse... 30 mirë, ja, nuk japë se 30 mirë zbën toka. I ke, kam gjyra të fiksa, sepse... Zdoja që të bërzia me këtë punë. Shiko, ne diskutojmë që marrëm një punë, po jo edhe 30 mirë, valla, se më di donë se... Ti tem gjyra të mirë shpirt. Ata shesim ne, se nuk i bënë 30 mirë, i qikë shërë. Ti tem gjyra të mirë shpirt, sepse unë e di shumë mirë. Por ta, sepse u ty që të bëjmë 7. I thash unë se më vërsiru, me e në bërsi për vetë, dhe shtë, pjesën të sipë. Unë, pi vetëm gen planin dhe shtë afirmosi dhe sa 7 metra. Që është dyja, është dyja, kipës, unë të pi gen planin, sa të bërë. Atëhere, nisi pra kështu si që si i gjelon. Që ti nisë djekë që i sot ti nisë nesë dhe një djekë. Si nisi direkt dhe të honën të akona bashkë. Mas, nuk ka problem ke kjo pjesë. Nuk të mirë nuk japë shë vojatë. Kemi realista në të mirë dhe shumë. Unë po të temë gjyra të fise, më mirë, na, nisë ose i ke gjerë ro vetë, unë më të i hadet një mojë, qatë do të bëjë unë. Mu mi nisë kështu si që kilon dhe që i bëjë. Po ty më dikë më shimë, që sot është i dikë dhe më dhe nuk kam problem parë. Nisi kështu dhe honën të kona bashkë, po ashtu të le dimaroj kështu njerë si që jam, po saj. Të 30 mirë është vëjatë që jam. Po më mirë të alishë në heshtje, më mirë të alishë në heshtje, edhe mos të kështë po vërë të tapia, po vërë në sistem, nuk ke shonë se më të bëshet po. Dhe më thanë, qëfarë se se kuptova këtë kodë? Po futë sistem, po apliku të apia, ju shte nuk e shonë se më të apëshet të apie, në dy standarde, sepse të apie është kërë në shqipë që ndërë të jemi, nuk e shonë se. Unë parë të dishtë përrojnë në 4.500, pa gujtë 30.000 me. A dikut të shoshë përrojnë është më sharë, që vetë nga mori, po është për perspektiv, për shumë është 4.500. Më zë më zë më dëshmë lujtë në këtë burë pagunë e lejtë, dëshmë lujtë në burë hujtë. Kjo është një situatë. Shiko, lera e tokës aty, të tani për tani është diku të 10 euro, kemi realistë. Unë e di më është aty e 10 euro. Edhe 5.000 metrë, 5.000 metrë, 5.000 euro. Unë t'japë 30, hajtë më t'japë shë një euro për qinë. I ja, e këmë me gjitha dhe, e kje për asy, e ka me gjitha. Komplete, ke përsi që edhe këto të tjera, që e shtesa. 6.500 metrë këte, ti të rashë në rajë. E bi të gjitha komplete, ka është gjithon, nuk e bi bi sa metra e bi, nuk e di sa metra e bi. 5.650, 6.000 metrë. Nuk e di të gjitha, ke përsi që me shtesa në thonë ato, 5.000, në thonë, në në qëri katë në dorë. Sepse, po shumë të, me këtë vëjorit me qoshë është jaktorisht. Urse me gjitha në thonë nga me dërdoreshën, në mundë me kaqë. Unë i tash orë shtovë është marboni tash. Regi, unë po të athem të dhe shpimi që ti, mos më tush mëse orë të gjenë që po po. Kjo situatë që është e formuar dhe jetë, unë për ne sëmimë në të punë. Kam pa vetëm punë dhe mirë, unë rë punë dhe mirë. Një mirë, jemi rëjë u e flërë. Jam i qakë. 30 mirë janë shumë. Po të athem me shpirë të unë të të shabë. Ami, se di po 30 mirë janë shumë. Se 30 mirë nuk shite da. Po të athem, mu të athem, mu e disë sa hërtoga, i të shore. Ka kujtë 14.500, është tjetër vlerë. Mimi. 14.500, por nuk du me dhe se to, i fusin qizë, edhe për në tata, ta fusin ta për dhe, e mështë ta fusin, ka dhe shumë. Sa i bi, sa i bi qërë i ka, nuk di sa me. E këtu kafë? E zërë, e kështë rëmë. To sot unë të njësë, diskuto dhe të javë kena të javë ko. Okej, okay. Flasim e dhe të hanë të konë edhe. Unë gjose unë do bëjë edhe i biset, i tem burë të do bëjë edhe i biset, gjendelmenes për sëri,
edhe të mbore, pa... Kësë mërë e këtë bisedë, se kjo është... Po të them gjërat, më mirë shko mille vetë, të shjetë, më të shohë mësybë të punë. Në për nësë doja të bëja të punë, unë kam punë dhe mija, s'kam ko për të më ta. Dhe të them gjërat më shpirë. Unë jam i gatshëm që të paguë, po jo që të japë 30 mijë euro tani për një tokë që... Kam gjërat e zëkonë të shi... Dhe për shi nuk shi të sotë, së s'ka në e atë kështë? Ota këshim nisë me në parë, në të reformi, unë e nga shkojmë në një, dhe kështë pas të i kosa për jove mija që të qia. Edhe është... Jam dhe akord, marrosh në kredë aman që... Edhe është normale për një vërprim që i për të pjesën që du me një për shpet. Edhe kune, unë ta, to 2-3 dija të drejnë, 2 dija marrë në kredë. Kjo është gjithë në 5.000 euro, më kam një të gjithë dozës që është. Në dhe të relacion që i kam njësë, unë në pasë dozët, me doze është putin. Në dhe të që i kam njësë, që i kam po gatin e, në 5.000 euro, më të punë në sajtën. Masë e më ta, pjesë atjede, masë e titëm bitë vetëm në gentanin të mu, me sasë në shtarë. Ka tjetë rëgoj vetë mu në menë atje, sepse nuk tjetë më të pjetë, kanë të pjetë atjede vetë. Kjo është gjithë, i tash unë të diskutujme për të hujë dhe të temi dhe. Si do që djetë më të jabë? Të bisera në gjerë mes në një... Se jenë vetë ti marë, asë më si diskutose më... Ti është, dhe mund të kuptosh edhe mua. Unë 30.000 euro, da në kërë të polë, shkoj bli në arbon prapa. Unë nuk kam dalë. Ka arbon që i shesë? Gjërët janë të fikse. Sepse i kam ku paguje vetë. Për e nuk du me që të tymi të dhe misë leje. Qa e në dytërimi dhe mi, a dha hajtë të firmas të marë e punë t'ja për të. Oke, ta komi të honën, dhe dhe gje njës. Ta komi të honën. Nisi këta sot, si që kje bogati, shtu nisi, s'pri shtu. 30.000 euro s'ka për të donë, në qo se ka në opcion, dhe 10.000 euro marën kretë. Nuk ka opcion sepse ta themi. Atëherë nisi kështu për asë. Ose ti të rheke dhe ta lesh në i fasë të dy, të levizin të ose do levizin të, ti të rheke si dozi, ose mos e qënë, ta pikosh. Dhe se të rheke si do gjimi opcion dy, ta të rheke si dozi, edhe ta fusim vete pjesën se 27. Te po mënë. Opcioni tjetër, ta të rejnë këtë dosë, për mënyra është shëndetësore që shtetë e fisa, se ke kume që unë dhe të njësë më të pjesë, se ti e ke të rejistrume, kjo është përbjene, ti për ti perfekt që i ka dhe perfekt të nëdari ligje, për të tokën përdërinë për mësi, e përëzim të api që ke dy apsira, që po që u rejistru kjo, nuk e mundësi më të cumë të api tjetë. Okej, e lo prak shumë është basi dhe prit dhe i të honën, ta filloj, ta vendosi. Ose ta rejnë si dosi, edhe i thonë që u shtetë e më përësqyrë shëndetësore dhe shëtërën e ligjim në një për të fërë, ose të bojë i bise që dhe në mene që ka të një ropë mërë ati dha, e dhe më thoi, ka vetë, kjo është apsore që më përdu, te njësë që i sotë, nuk kam problem fara të përdu. O, jo, presi pra dhe i të honën që ta konsultojnë dosin e tjeta ekin që ta kesh, ta fuzin një fast të dy, që ty pronë s'ka për ta morë kusha vla. A mu të që ta kesh... E se merë ajo është, ajo ligjë. Të kesh... Ma bedje është marrën punë me letra, po. Të kesh... Ta të gjithë që bërë të bëllaj më shumë. Ti e ke aty. E ke dhe dhe me ka pina, ose qumë të pina shumë. E ka pina që qumë të pina, sepse ti qo që sepse leku 100 motrë të nërë lekë. E vërte. Ato me lekë, nuk kam parë, nuk e dhile do të me bëtit, dhe kam vjetë më njëre lekë. Kjo se ta që të problemë. Dhe në bëpë me noterët, nuk kanë, ajo dhe dreshe ka noterët. Me noterët e më vjetë. Nuk dy noterët, ta ku e vlajtë i bërtit i e plodit i bërtit i tërë, nuk shkojmë kënë në mi qirat dhe në mjëtë. Kjo që se ta që të problemë. Oke, presim dhe i thonë. Shikoj të tonë në markë, po të muaj avash, edhe ti konsumoj këtë pjesën 30.000 euro. Shikoj shkodemi, unë nuk kam ko për të ujë. Dite mërë dha, burë të ujë jave e ka e qëtë, e boni se boni, të bëse dhe bëjo. Nuk bëj më bëse tjetër, nuk kam ko më këtë punë. Gjofëri, burë të ujë jave i ndenë 10.000 euro të marë dhe kërëta. Andi shkë i kona, unë nuk kam ko më për të punë. Udi tem, burë dhe ujë jam 10.000 euro, edhe kërë që dhe kërë, kaqë. Masa e tonë e marë, ne i nisim të pjesën tu, nuk ashtë në, nuk kje pëse, nuk dëdurin fara masa e të ndjekë më rrugë një gjorë, asë kërë për paguj 5.000 euro, asë që tek, për të ndjekë shpetë e shpetë fara. Absolutisht, qënë të qërë në rëku, i bëm të gjithë dhe që tek, për e që jam te, për nësë doja të të përtasin e të të formë me... Sipa, kjo është një formë që në Shqipëri zhidhet vetëm qëto. Unë t'i them gjyret me dhenet, sepse nuk kam nuk të bërë i pesaj për të fare të. Brez dojtë të vijë në të pikë,
Gjeti, ne e në kena full bashkë dhe filasin bashkë, mos e vramin për modet, modet dhe eshe unë qitë shrojt të shrojt, unë ajo to përshem nuk kushton në vlonë me shumë të eshe. Unë për të edhe se ato shumë 5 min meshin, e shumë një sigurin pjesë. Pasë, nuk në tironi që i vajnë në Narbonë. E shumë të në kjo është gjithë në vajnë. Narbonë, Narbonë e ka shqit dhe vitri para me i, do mështë që i ka shqit gjithë në mire. Të bise në po i ko blava, se me shpirë, se doja të buja fa. Ti konsumo këte, unë konsumo e të honë në takona.